Ore, e bërë intrigant. Ore, Se se unë nuk kap them dot. ty që më çoj tegu e një meme që të ka shar dikush ty, e kupton? Ore, nuk e kap dot, kap e tegun. Po të familjes ose be shakaj çfarë po thuhet. E Lajm po ma ose ka mos çuar, çfarë them unë? Ata ka çu. Po, Boj be. Ore, tani ti s'beson? Jo, s'besoj. Jo, ore, për po këtë E shikon familjes. çfarë mos e shikon çfarë djalë teze mos besues je? Po normal ose ty lloj intriga që bën ti këtu pse të besoj unë, çfarë besoj më unë? Një herë, dy herë, tre herë, katër herë, çu të besoj unë? Dhe e unë intriga? Po, Seriozisht e kene babale? ma dërgo pra. Ma thuj, ku është? Ue, qa pas ke qenë? Ja ke çu tego? Po jo, ore, se bën shaka profi amana tani çan do më Ja ke çuar të pyet ore, bëj be Po djalin. jo, ore, për kokë të vllajt, jo, po se me Ja, përçan. shikon, be djalin i thoj ti për Bëj be vllajt. djalin bere. Je shikon, e s'ke rrotullo muhabeti. Le, le, tego, lere. O tego, le, mos e vri mendjen se nuk ka çuar gjë ajo. Nuk ka çuar gjë. Po zotin, jo, se po. Atë të Mallakastrës dhe një meme që më kishe bërë mua atë të njeri që përshëndesim tekun ishin ja dy burra ata kështu ja. E, ashtu. Ja dy burra përshëndesin tegon. Jo, jo, vjen shumë keq çfarë thotë. Betore. Betova si do të betohem me vlla. Lere, mos u beto kotere, tego. Ore bën shakaj, nuk e shikon ti profen e. Mos ju beto. Po ti e di e pyetën a, këtu e ke. S'betohesh ti thashë. Beto, o tego. Beto se nuk ja tregoj unë që e ke nisë, po betova. Po i nis gëzimi ta atë të fusin. Gëzimi. Në jo, mos e fut gëzimin. Betov. Beto, o tego, se nuk ja tregoj që e ke nisë, për këtë betoj nuk ja tregoj, nuk i them të vërtetë. Po e di ai që nuk ka shumë kështu. For. Ore po ta shumë profe. Era vari kars betov. Ore po Ore betova një. beto, o tego, vari ka. Tego, nuk të pres në bes, nuk ja tregoj që më ke dërguar. Gjo. Me rob shtëpie të marr më qafe për se të dharraf. Për çfarë ta rrafsh? Ore ky ja fut Ore, një. jetë, po të them, me rob shtëpie jetë marr më qafë ti. A dish? Çfarë po e marr qafë unë vëlla? E ke dërguar apo jo tego? Ore po çe kam dërguar Pa pyetje. dërguar gjë jo vëlla. Jo, o tego nuk e dërguar gjë, ç'ke? S'ke dërguar Po gjë. për kokë familjes bën bën shaka profi ari. Për të ngacmuar dërguar ty. gjë. Pse mashtron ti profesor? Për natë. Hë? Pse mashtron? Po tash i dështoj tego mos ata rrash ti, unë thash se po bëj shakatit, ja bëre serioz. Ai po po bëj familjen, o vëlla. Po e po që ka dërguar, e ka dërguar ai, po tani lare vajlisht në muhabet. Si qa tipi është me rob shtëpie është. Po tani çfarë të bëjmë? Ore, ti jam the mua bëj më qaf. E unë, Po. lere vajlisht. Lere, një, Okej. s'ka gjë, pranoj unë. Një ti, më çao pra bisedën ku do ka çu, ha ta shohim çik. Ore, u the me ka çuar ti thoj jo. Dale. Lër që Jo, po s'kam qytetet e TikTok-un te mesazhet. tani. Me telefonin tjetër. Po s'kam telefon tjetër. S'kam që të kem të njëjtin TikTok, valla. S'ka gjë, më çon vonë. Më vonë ta çoj unë, mos e vri mendje, se vetëm një, seri. Po e ke çuar tego? O tego të drejtën. Po të bëj be, po e ke çuar, me ner familje, po u gati. Po s'ke çfarë ti bësh tego, se çfarë ti Po bësh u tego. gati, 10 minuta larg e kam tego. Ore, çfarë do ti Po u bësh gati tego. Po u gati tego. Po se kap do tego në jone. Po u gati edhe rrith veten. Se kap do ore. Po se kap do tani çfarë bën koti tani. Kur rriset kap edhe ty dhe te, po rri. O, hajde. Edhe ty edhe te të dy. Hajde. Po rri mirë. Hajde. Rri. Po i ka tani do kapësh ti tegon për veshi. Pse çfarë është tego ta kapësh për veshi ti kalama? Rri baba le aman. Rri po të them profesor. Rri baba le. Rri. Është programi tani, është programi tani. E ja për ka qenë. Po toni, o çuna. Pse jeni zjarr benzinit? Pse jeni zjarr benzinit? Çka keni ju vëlla? Se s'u kuptoj unë. Jo, se ky- po, ja, po, Jo, jo, ti se profesor ky- jo dhe zjarr. Ore, qy fyre po bënte tegua me ty një ditë po më dërgon te me me tende. Po që ti e kista, kam thënë herën në profesor, se ke dhe ti meme sa dush, e kupton? Ore, nda, korte vlla, u po them çka ka nisur tegua. Ishte bën shaka profi. Po, babalja, po, ishte. Ishte Babalja. memja atit në Mallakastra dhe një meme që janë bërë una, që ka bërë ajo të faqja. Dena ku jeti? Edhe ajo e babales. O jo na. Po lere E mos e babales shkel. kush? Ma na doja ma të keqen e, burse doj të kapet. Po manare, po e ke bërë, po the me ner familje, do të bëj, po bëj be, do të bëj be, me ner familje, po e ke bërë, po të kam rraf edhe ty, pa e men çka kam me të bërë. Sa Ere, ti, ere, ti, e sa shumë bënaj se i deli, i deli nati, ai që mbani nati edhe 5 minuta. Por në rregull do ta shohësh. Okej, në rregull. Për sa minuta e kap tekon? 10 minuta. Për 10 minuta. Në rregull, po shikoj morën. Është e 36. Ose ke kapur deri 46. Bëj live-in, ti ma çon në WhatsApp, atë edhe shife, kapë për 10 minuta apo jo. Pas u kap më mbështys surratik, ma bëj blok në të gjitha anët. Të mbyll live. Po. Okej, po do ta kapësh. Po, ma dërgo, hajde. Po tani do të mbyll live-in unë gjë. Mbyll live-in, bëj screenshot pastaj më dërgo. Ore, po jo bëni skemë të mbyll live-in unë. Jo, po jo, mbyll live-in, bëj screenshot pastaj më dërgo. Edhe shife. Ore, që më ka dërguar meme të tua mi ka dërguar ore. Ore, meme vaj ça meme. Po meme, validesh për qyfyre, se nuk janë meme, nuk... ë, Po, për ty ishin për qenë. I varet ça memesh. Po lere. Po, njëra tani meme gjithmonë për qeshur janë, e vëlla. Po varet se ça memesh profesor. Tani, vëlla, Këtë meme me mu, me profesor, me Fabion, me Klevisin, kështu gjona, s'u kanë gjë, kupton? Po për zotin jo, po po theme para të zotë, burë se ben shakaj e burë. Ama ti si ku në ke një profen ti një më, më, më mirë si mua, vëlla. Se po e marrë dhe unë kështu tani. po mirë e tjeko të drejtën. A më ke dërguar gjatë gjithë kohës video të këtyre memeve? Po mirë, se na çave kari, nuk të do profesori më vëlla, nuk të shi. Na rritë kari ditë për ditë. I këlla, është andaj profesori, s'është tu. S'do me të qim profesori, çfarë të bë? Ma të qim me zor të ky më. Po të kam dërguar memet, siç mus më nisësh mua dia, dhe babales që i kam nisur meme plot. Unë si kam dërguar ndonjë gjë. Ja, tani, në rregull, babale të mbushet mendja që Tegua dërgon video me meme? Ore, Po, meme babales. çona i di, unë, po varet se çfarë memesh. Ashtu, tani kishte çuar një meme, e i thash, ore Tego, nuk është për të çuar kjo, i thash, ore gomar. Po jo, tha, thash, ta ta dëgjoj, e tha. Thash, që ta dëgjoj, ore, mos e shpërndaj, thash të meme. ore. Qa profe që jesh për atë zotë, ua, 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 ua. Ne më dërgoj një dy për të qeshur pastaj. Gjo, e para punës e bëre fami be familjen. Po anyway, se edhe bes shumë nuk i zëmë këtë tekës. Por, e dyta Tani, punës, ka ore, një vlla. problem tjetër, se ti, edhe ti je çik kështu, e kupton? Ore, do të Nuk e se betohem të për kokë të zabes, djalit, nuk, që kam nuk e se të zabes. që i ben shakaj, qa po thua Po, ne, po, bëj be, be, po, TikTok, po, një po, po, tregtar, Po do të bëj bëj be. Qoftë i ka po. Se kam do të. Po Po se- Por e mënyrë familja, profesor. Për zotin e madh, gjithë ta që janë në TikTok. Ka të ndoj mu kari, jo i kap, po i kap me sekonda. Po nuk du, o shok, nuk du. Po mirë për Tegon pse do ta kapësh? Nuk jam prototip as unë. Unë një ditë kismet zotit këtu do jesh ti. Edhe këta. Do jesh ti edhe këta. Edhe do ta shohësh. Ah. Po zoti Meta. I ben shaka me mua, unë të bëj ndonjë shaka, ky nuk i pranon. Që unë s'bej. Ja, e shikon që e ka bërë Tegua, po e ka pas në formën e shakas? S'kam sa s'kam se shajt më, pse ta shaj klevin unë o shok. Ju do shaj kam klevin unë. Shaj se thot ai komentuesi. E qa na ka gjetë. Nese, nese, Tego s'ka gjë se ti shaka po bëje, mos e vri mendën. Ishte Ti djalo, 673. Sa serioz ri profi. Kush të urdhë 673? Ku të thua urdhë apo? Me ke nuk është, nuk, nuk është se ti I ke ti e pate seriozisht edhe të mërzitet babalja. Po kush është ky 6 6 kush është ky? vëlla? Kush është ky enigma? vëlla? Ore bojga. Po viza, po bore motrë qire, mora vesh. Po mos thoj kartë ta shkërdhej motrën tillë, nuk kupton? Po qa ke babale, pse e bë kështu e vëlla? Ore babale, bë shumë agresiv kohët e fundit e vëlla. Po i ke se nuk kam filtra, po të them dhe njëra, po i ke se ma të shpife. Edhe dhe ti që ata mund të filtrash edhe ti se na janë Po na çan na të na. enigmë këtu. vëlla? Qa ke re babale? Është bërë agresiv ky babale Po, kohët e Lali e di me Miranda, po e di me, e di me. E di me zemre. Miranda, ku jeti me zemre? Po e di me babalin e, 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 e Po e keni bëj që bloku thot ky viza se më bëri kod blok thot. Po çaj bëre blok ti vizës ti? Ore, do ikësh tjerë, do më lesh rahat më atje, beni Tani që që follow çuna se është adresë e re. Më beni dhe mua çik follow çuna goca se është adresë e re. E beni dhe djali. Po VIP News. Na çmende. O bravo, më folë për kokë të plakës. Ore babale, pse i bëre blok ti vizës se erdhi këtu po shkruan 100 herë këtu. Bëj blok aty vizës, unë do të bëj blok ty, këtit, gjithëve. Do bëj. Do më bësh blok mua? Po dhe ty e bëjnë trigandi ma. Po po të bëj unë i pari. Përshëndesim eh, Semi Dubain, sapo paguajti faturën eh, time, edhe faturën e gëzimit. Kishte Ja, shtop zot. Respekte. Respekt. Llozi Semi nuk e di sa me të thonë shok. Për zotin, po mu më gjend çdo lloj rasti, motrën tjetër ta gjyshaj. S'di çfarë më thon tjetër. Tjetër e kam afruar Shega i ka thënë të të kanë dhjerë E tek. si që të vaj, por do, në çdo lloj Po, po. pardie mbylli mikrofon tjetër 40000. Kam akuar për. Si goce, para 3 ditësh prap mbylli mikrofon tjetër e kështu me radhe nuk e di se sa mikrofone më ketë mbyllur. Kështu që përkraheni, Po e kam bë. mos dilni aty të shani, të bëni dhe kur shan dikush një njeri që e ka përkrahur, mos jepni mbështetje. Are pse qesh o Frim, a duket për qeshur? Jo, e them me shumë seriozitet, prandaj qeshi afrimi që. Po me shumë seriozitet do ta them vëlla, se nesër pas nesër profesor mund të bie mu i hall, mund të bie ty i hall, mund të bie Tegos, mund të bie këtij që po komenton edhe çdo lloj njeriu, do kupton, të paktën je gjendë gjyqtar, po. Flasim drejtën. Kjo që qëndron qëndron është. Është më se vërtet. Bandera. Mirëmbrëma. Kështu që robt e shtëpisë për shqiptarët do t'i bëjnë një, ku di unë, një bust, një gjë. Unë propozoj që të bëhet një kështu. Të bëjnë edhe një bust, ti zotëri të lënë aty. Keni zotin Edi Rama, pse s'po bën një GoFund, s'po kuptoj unë. Edi Rama nuk bën GoFund, valla. Edi Rama Po, problemi Dhe rrit Shqipërinë. Po do të mbështesin, do të mbështesin një këto pa lidhje, sepse është në krye të detyrës. Do të mbështesin një njeri që ti kur ke nevojë, Po, ja, të kandidoj, të kandidoj për kryeministër, të japim votën. Robt e shtëpisë po, pse jo? Ti ki të kandidoj për kryetar bashkie i pavarur. Ç'a të themi ne? Pablos, pse kthe përgjigje Pablos kur të komenton aty Tego. Po i ktheva. E përshëndeta Pablo. Imagjino të vidhe Edi Rama të hapi TikTok. Unë po e them prapë, kështu që mos i përkrahni njerëzit që vjen e, e shajnë të paktën Allah. Mos i jepni kurajo. Respekte valla. Ore babale TikToku funksionon me tifozeri valla. Tani Po me tifozëri, me tifozëri, po tash një njeri që është me letra të hapura dhe duket se kush është, vetëm e gjan budalla dhe rrot karit tash me Po ore dakord shumë mirë e ke ti ore. Po prap se prap TikToku është me tifozeri. Ore e është po them. Po. Po tani po them kur tjetri është me letra të hapura, këtu e jemi me me vërtet, ore, edhe një herë. Po. Këtu ne jemi me vërtet në Vale, po e nis lungua. në tifozëri. Kërkoj ndjes. Qa thore? E nisi lungua, po nuk e pranova. Edhe mua betë tjego mos fut njeri se tema serioze. Jo, jo, unë thjesht jo do të pyeta. Po është UEFA apo qa janë ato që i bën rregulloret, e kupton? Po. Kështu që edhe ky nuk bën pjesë e lojtarët, vëlla, është tek UEFA që vë rregulloret, që po sponsorizon të gjithë. Okej. Do do ti të gjithë lojtarët e ka i do mblidhen. Po. Apo Por po. ky që I mbledh interesi. Ore çfarë lidhje ka kush i mbledh, mbledh interesi. Ai po ndihmon njerëzit, s'po ndihmon në interesi. Po çfarë ndihmoj më? Ka interes tek unë? Ka interes tek unë? Ore lojtarët o vlla, ne s'po themi për atë. Lojtarët do thyej këmbën ai, nuk ka kush t'ia shëroj, o zotëri. Po theu këmbën ai, asnjëri ti të ta lënë vdesi. Jo ai, jo. Lojtari po theu këmbën, o Ah, profesor. lojtari. Mos e ktheu. Se. Ore. Anakonda. Real. Anakonda. O babale, unë flas realitetin o vlla. Ha. O vlla, kanë rënë mbretëri, ka qenë mbret ai zotëria. E ka zgjeruar mbretërinë i ka qirë motrën, edhe i ka ngulur thikën Macbethi, e kupton? o? Kështu që nuk ka lidhje. Njerëzit ajo dihet. Kështu që Profesor, zotëria ka ndihmuar çdo lloj njeriu këtu, vëllai im papa. Për atë respekte, o vlla, ti je ti shumë mirë mendimin tim për atë pjesë. Interesi dhe asnjë lloj gjë. Po babale, gjoj një sekondë të gjoj. Ai nuk është i vogël. Ai është pothuajse mos me plakun tim, pothuajse. Ne mos ja thoj ashtu sa shumë mërzitet ai. Po vlla, kur them është moshe plak, pothuajse me Po plakun le, tim. o vlla, shumë mërzitet ai. Ja, tani Po s'ka tani lidhje ose ose tani e mër, tani e mërzitet atë ti. Do më lash flasë plak lart mërzitet, çka ke ti? Okej, në rregull. Edhe është i, nuk është i vogël, që mos t'i kuptoj njerëzit se kush i vete për një gift, edhe se kush i vete për ta ndihmuar, edhe kush vete për interes, e kush nuk vete për in, pa, pa interes. E ti je shumë mirë, pavarësisht se tall karin me njerëzit, e kupton? Ata që i vënë ashtu tall karin. I lumt kari. Bravo. Bravo i qoftë. Ti kishte ai që të vjen ashtu normalisht e i takon me tall karin. Edhe unë po të isha të njëjtën gjë do bëja. Do tallsha karin gjithë drejt dark. Me një fjalë, shumica këtu i bie që ai tall kari me këta, po këta qysh i bie të jenë tallkarista, qa emri mund t'u vesh këtyre? Apo ka, Karlo Pirsa, si i bie? Karlo Pirsa bie. Karlo Pirsa. Po. Ah, respekte për Karlo Pirsa dhe Sandra. Kur i vete ky, po pse si thuti, kur u gjende ky, kur i vete ky na mbrapa njëra tjetra dhe kur del një njeri e shanë, po pa lidhje, e kupton? Ti as nuk e suporton, as aty do suportin ai, jo valla. Të për gjë tjetër s'ka nevojë, si rrot kari për gjë tjetër. Nuk e di, respekte për Karlo Pirsa dhe Samit se edhe ka. Nuk ti muhabeti si duash, po. Jo, jo, po, ore, s'po kthej muhabetin. e. Po pra, ku jere? Ore babale, që ti ndajmë gjërat se unë kam pasur një dy përplasje me Semin, kemi pasur një dy komunikime, Po, se plasë, ti përplasje ke kotë vëllai, se s'ke kemi çfarë. kemi pasur një dy fërkime, kemi pasur prapë sqarime, nuk ka pasur ndonjë diçka më shumë se sa duhet, me thënë të drejtën në përplasje me atë. Unë për sa i përket pjesës që zotëria ka ndihmuar, Se ti ka flet flet gjithmonë paguar. profesor. Ha? Vazhdo, vazhdo, do të them diçka, po inshallah s'më kujtohet. Ma kujto pak pasaj pjesën e Fiberit. Ta kujtoj unë. Në momentin që zotëria ka shpëtuar me fjalë jetë, ka paguar fatura, gjithandej, për këtë pjesë bravo i qoftë. Po kjo nuk do të thotë që me qenë se paguan fatura e babale, të jetë me i fjalë me imunitet, që ne mos japim mendime për këto gjërat e tjera që ndodhin TikTok, vlla. Po mirë, ç'të duhet të japësh mendim për një njeri që as nuk përmend, as s'ke pse Po përmend. e vlla, unë jap mendim kur cënohem unë, ore. Po kur Po, cënohesh ti, Po po normale që kur cënohem unë, ore. Se ti thoj mos suportoni njëri që shan atë, po ai që ka suportuar njëri që më shan mua, apo Po se mirë, shi po, lloj. mirë, Një minutë, një minutë. Po pse vetëm ai ka suportuar edhe profesor, sa vetë ke pas atje ti? Po ua qifsha motrën të gjithë atyre që kanë suportuar Jo, njerëzit gjë, që gjë, kanë gjë, gjë. Pse sharmuar. kapesh me një njeri valla Po s'po kapem me një njeri, o shok. O profesor, le ajo bu tash për ditë me këtë. Edhe një herë, o babale, se po, ore dëgjoj një sekond. Nuk jam kapur me një njeri. Kam folur shqip. Mban mend kur thoje ti që Semi është pronari i Fiberit? Kam thënë unë Semi është pronari i Fiberit? Po, po. Vetë doli dhe tha Fiberin e kam unë, nuk dola unë. Po lere çfarë tha ai, ti mban mend ku unë thosha jo ti thoshe po, unë thosha jo ti Po, thoshe po, po, unë thosha jo ti po thoshe po. dole ti edhe the, unë jam pronari i flamurtarit. Po normale që unë do të them ka thënë babali është lojtari i flamurtarit, o vlla. E besove ti atë? Ha? E besove kur e tha ai atë? Ore, ata dolën e thanë 3-4 veta, ore. Nuk doli një. A po pyes, a e besove Semin kur tha që jam pronari i Fiberit? Po as nuk më intereson dhe fare. E besove apo jo? Ore, as e besova, as nuk e besova, as nuk më interesonte. Kam pas interesin zero. Po mirë. Kur nuk e besove, pse thoshe që është pronari i Fiberit? Jo, ore, Aleksi tha jam pronari i Fiberit, nuk tha Semi. Aleksi ka ndenjur një natë deri në mëngjes edhe tha jam pronari i Fiberit. Edhe i shau gjithë ata të tjerët që kishin thënë që kishin Fiberit. Një muhabet e sipër. Se si varet si ke pas muhabetet ti, ka thënë po unë jam. E kupton se varet si ke pas muhabetet ti për momentin, varet si ka rrit Jo, ore, muhabetet. vlla, ai tha unë jam pronari i Fiberit, tha dhe kush del ndonjëherë i thota që jam unë pronari i Fiberit, tha ja qifsha rob mu pidh. E ka thënë live. Ata nuk e di unë profesor dhe si të. Po di unë, e kam çuar unë. E ka thënë duke qenë me mua në live. Alex më duket. Kështu që mua s'më prish po Fiberi fare o babale, jo Fiberi, jo TikToku, po asnjë lloj gjëje jo valla në këto rrjete sociale. Edhe Boni çfarë edhe Kaq. Unë do të them vetëm kaq. Po. Më për vetën time, se jemi më kanë ndihmuar për çdo lloj rasti. E di. Kështu që jo vetëm mua, më kanë ndihmuar shumë njerëz. Ore, ti shumë mirë edhe për këtë unë Edhe njerëz që respektoj. Që i kanë ndihmuar që unë i njoh, po ky s'e di që unë i njoh. E shumë të tjerë, po fare Po. mbrapa. Dini që dini të them që vetëm meriton respekt edhe të paktën kurse jeni të fundit të respekton. Për pjesën që ndihmon njerëz, për pjesën që ka paguar spitale për njerëz, për pjesën që ka shpëtuar jetë njerëzish, meriton respekt. Ky është mendimi im. Tani, Po meriton respekt, po, pse jo? po jo, ky është mendimi im, valla. Po kjo nuk do të O vlla, nuk është vetëm mendimi jot. ore. Ai e ka bërë, normal që meriton respektin. Por, Nuk po e thu ti edhe edhe pa e jep ti respektin. E ka e ka fituar po respektin. s'po ja ja punën se kush jam unë, unë jam askush ore. Okej. Unë thjesht them mendimin tim, po kjo nuk do të thotë ore babale, që pavarësisht çdo gjëje që mund të ndodhi në këtë rrjet social, po bëre diçka, ato të tjerat nuk prishin punë. Çdo njeri ka pluset e minuset e veta, si unë, si ti, si tjetri, si tjetri, si tjetri. Nuk ka njeri pa gabime. Po. Po mirë. Ha? Po s'ke fakte, s'ke çfarë thua. Këtë kot. Po tani unë për veten time nuk kam dalë këtu edhe Hajde dalim live të bëjmë zhurmë, këtë patjetër. Gjoj një sekondë, o babale, unë për veten time personalisht kam thënë dhe kam deklaruar. Çdo person, sepse ka pasur një keqkuptim këtu se i keqkuptojnë këta tjera, thonë jo i kishe për mua, jo i kishe për mua. Çdo person që ka mbështetur njerëz apo ka pasur komunikime nëpër private që unë të shahem në momentin e radhës ose të shahem të nesërmen dhe jam, jam diskutuar nëpër private, i qifsha rob çdo personi që është marrë me mua sepse unë nuk kam përmendur njeri nëpër private dhe të dalë edhe ta shaj me paramendim ndonjë person. Dhe çdo person i cili është munduar të më uli mua, thjesht për të më ulur mua figurën, sepse është ndjerë mirë duke ulur unë, i qifsha rob cili do ai person që ka qenë. Unë këtë kam thënë vëlla. Dhe interesi im te ky program. Atë e thuaj gjithë ditën ti o zogu. Problemi Po këtë kam thënë unë, o babale. O gozi mirë. Ore vëlla, unë këtë kam thënë, o Atë shok. thuaj gjithë ditën ti o vëlla, gjë mu. Një person që mendon ti, do të bëj keq, nuk ka nevojë të thotë tjetrit ditë aty se po të paguaj unë ty edhe sha profesorin. Ore vëlla, nuk kam thënë as X as Y. Unë thjesht kam thënë, në qoftë se ka pasur njerëz të tillë si puna atyre që i dërgonin videot njëri tjetrit, edhe bënin biseda duke përmendur emrin tim, ja thashën. Mut je ti, mut ai, intrigant ti, intrigant ai, intrigant ju. Kaq shumë e thjeshtë, o vëlla. Është shumë e thjeshtë, shumë e kuptueshme. Ore, të kam dërguar ty ndonjë video të Semit, ndonjë video të Aleksit, ndonjë video të Mojsiut, ndonjë video të ndonjërit? Jo. A e kam sharë ndonjëherë Aleksit e ty, Semin apo ndonjë tjetër apo ndonjë tjetër? Po, e ke sharë. A? E ke sharë. Kë kam sharë? Aleksi këtu live. Ale, o vlla në privat me tyre. Jo, në privat jo. Në privat, o në privat, o vlla, në privat që të marr ty në privat e them ky ai, ky ai, kjo ajo. A kam sharë ndonjë? Jo. E po tani ti themi gjërat ashtu si janë, e vlla. Unë me njëri tjetër në privat nuk flas e babale, në këta TikTokut, nuk flas me njëri, o vlla. Po, mirë, se nuk po themi që ti merresh me llafe apo unë merrem me llafe. Problemi qëndron në shoku im që tash ti më ke shok mu? Po, Ti respekton shokët. po ti më ke shok mua? Po. Po pse më merr ti mua në fut qorr sokak? Çfarë bëra? Më fut në qorr sokak. Çfarë është qorr sokak? Qorr sokak është kur më merr dhe më fut në një ambient që nuk duhet më fusësh vëlla. Po, zotëri, Në ambient jo të sigurt. Më prita profesor. O profesor, a ma po pozitive ke vetëm vetëm justifikimi, vetëm tema, vetëm gjëra. Ti të stresove, valla, për zotin e të. Jo, nuk stresoj, zë vjen mirë ty. Profesor, vallai, Unë isha në live aty atë ditë, ishte edhe Semi dhe tha thirrë për profesorin. Dhe unë Po erdha, unë me gjithë respektin. erdhe ti. Po, erdhe ti, tani Po, kur vjen ti, ti po vjen a unë po thuaj se tash nëse po vjen a unë, ti ti duhet të respektosh atë mi, po jo ti thua atyre gjë ti si e ky, po ti si ai, jo po ti e mashtrues apo kështu thotë. Ti kur e kundërshton tjetrin dhe i thua që ti se ky, i thua që ti po gënjen. Dhe kur i thua tjetrit gënjen i bie që këtë je mashtrues. Tani, më dëgjoj Tani, sekond. si- Më fal, si mund të lë unë ty profesor të vish ti tani te shtëpia ime dhe të më thuash ti mund të je mashtrues dhe më shok dil për jashtë. Dil për Po jashtë. unë, dale një sekond, se ti e ke dëgjuar pjesën e dytë, ti nuk e ke dëgjuar pjesën e parë. Po profesor, ma bëj se ti nuk bën shaka fare plak. Jo, jo, muhabeti është tu vlla. Sepse kur erdha unë aty, zotrinjt hodhën e pritën. Jo ka ren kështu, jo ka ren na kati 5, jo ka ren kaq kështu, jo ka ren kaq ashtu. Po jo e shaka mor burri dhe, ata po thosha edhe unë profesor. Një sekond. Edhe unë shaka, dale, hodhën shaka. Edhe unë bëra shaka. Nuk e mbajtën shakan, bën veprim. Atëherë normalisht e unë do t'i përgjigjem veprimit ëre. Se nuk më jep dot ditarin mua në ata. As i Nëse. pari, as i dytë. Të paktën me këtë zotrin Ore babale, dëgjoj një sekond. Nuk më jep dot ditarin mua në ata as i pari, as i dyti. litarën do ja punë, po, pastaj do them. Dëgjoj një sekond do të dëgjoj, edhe ai që fyret. Mm. As i pari, as i dyti. Sepse nuk ma ka ngren kari këtu në TikTok për asnjë gjë, o vlla. Zero. Po mirë, kush tash do ka ngren kari këtu në TikTok? Ashtu, dhe në momentin që më kanë folur në atë lloj forme, ishte ofendim. Dhe prap se prap nuk reagova sepse erdha për ty tek ai live. Dhe nuk reagova fare, e te kalova. Më mbrapa, normalisht, që i hodha dhe unë një kunjë. Sepse tani, ashtu i bie. Amare babale, ka një gjë. Që ta themi ashtu si që është. Unë nuk jam nga ata lloj personash që njëri thot qa qi motrën filanit, ai tjetri thot qa qi rob fistekut, dhe të dy rrinë në të njëjtin live. Unë se bej dot, o vlla. Dhe kjo mua më qon biliona hapa më lartë. E kupton apo jo? Më qon biliona hapa. Po nuk e di unë se do vazhdosh rrugën tënde të TikTok ti profesor, po unë kam thënë një herë që profesor. Në ti, një qoj sekond, o vlla. Do kujdes. Unë jam biliona hapa para, e kupton apo jo? Mirë, mirë. Me biliona hapa. Mirë. Këtu në TikTok do kujdes, edhe fjalë pak të keqe vllai, se po more. Më tha Tegua, më tha Babalja, më tha Tegua, më tha Babalja, nuk ndalojnë herë të muhabetit. Po nuk merren fare, unë as më tha ky, as më tha ai ëri. Thjesht unë po them shqip, më falo Tego, do marr shembull Tegon e Flaurentin. Po këta e kanë bërë për qyfyre, që janë sharë me njëri Po tjetrin. ata shokët e mi dhe shokët e tu që rrinë më çajnë kari mu 24/7 në për private, çfarë do të bëjmë? Dal tu ti shajnë robën nga pragu tash? Çfarë mendimi ke? Cilët? E Cilët? di vetë për e kam. Për ke? Po e diti shumë mirë, shokët tu e të mi të bashkë. Ish. Jo, jo, shokët shokët e mi s'janë. Ore këtu o vlla, edhe tutet mi. Jo, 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 shokët e mi, jo. O ka më për çfarë tu s'ka njeri, e kupton? Atë punë bën Jo, ata jo, më jo, marrin jo, jo, jo. 24/7. E kupton? Shokët, e- shokët, e- shokët, e me ty merren ata, me mua jo. Ore, merren. Me mu merren mbrapa, re, mu në sy s'më thotë gjë njeri, se mu më han Në karin sy atë. re, dakord, o vlla. Mu në sy më dakord. bëjnë karin atë. re. E kupton? Ore, e di Po shumë mbrapa mirë. krahëve, prandaj po them, mbrapa krahëve flasin gjithë dhe nuk më ha kari, po mbrapa krahëve flasin mëngjes, në drekë, në darkë, paradite mbas bukës, se nuk më rruhet kari. Ai që ja tha, ja tha Tegos, ja ka thënë Tegos, nuk ma ka thënë mua. Tego ta mbaj për vete. Ti, që se je burr, atë ma thënë mu. Është tjetër muhabet ai muhabeti jot vlla. Unë po them që Jo, tjetër. se është tjetër muhabet, si që nga tjetër muhabet. Ti thjesht Jo, do jo, tash të ka bërë këtu, që merren privat, Jo, e ke kontakt. Unë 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 po them kështu vlla. Me ke kontakt, Dale, me gjithë dale. këtë dush ti, me këtë dush ti e gjejmë kontaktin. Merre edhe foli, o vllai. Foli, Ore, sqaro. gjoj- gjoj- gjoj se nuk sqarohem. Po. Me këtë sqarohem. S'ka nevojë të sqaroj me njeri jo. Me ke ke ti, vlla, me ke ke ti, nuk di me këtë sqarosh. Me ke ke ti mirë sqaro. Unë e kam me atë që i djeg kur flas unë, i djeg ndonjërit. Po i do që me atë e kam. Rregull. Kaq. Po, po, po. Unë në Nuk momentin kemi që specifikuar ti, s'ke emra ti. Ha? S'ke emra, s'ke njëri të specifikuar, Valla, ke thjesht gjej ku ti se djegë ta mbaj. TikToku funksionoka që këta bëjnë dallavere në private. Kush më ka përmendur mua nëpër private, i qifsha motrën mu në pith live. Kaq. Është shumë e thjeshtë. Dhe po them një gjë tjetër o babale, unë jam profesori dhe bëj TikTok, por në momentin që them Tegua është rob qir, nuk hyj më me Tegun, o vlla. Dhe Tegua thot profesori është rob qir dhe ne ty me njëri tjetrin. Po si do Po hyj me Tegun? Pse jam Tegun, s'do të marr vesh. Jo, ore, jo, ore. Si do hyj me Tegun me, ore, ore, je mirë ti apo jo, ore? Ore, po ç'të duhet ty valla? Ore, unë, gjoj sekondë, gjoj, flas me babalen, unë Tegua është robqir. Te Tegua me babalen, profesori robqir, shikon babalja Tegun e profesorin, kap një fundin. Mos ja mirë, qi mo, motrën, ore. O profesor, ti ç'a të duhet? Ha? Ore, Ç'a të vlla, duhet ty? kurvat e Zagrebit janë kurva Zagrebi, Ore, burrëri, dakor, këtu para ç'a më meje, duhet mu? Më Gjoj fal. sekondë, ore. Nuk mund të dali më dot duhet një... mua? Gjoj sekondë, Ore, gjoj. shok. Kurvat e Ha. Zga- Zagrebit e kanë vendin Zagreb, vllat e xhama. Qa Dhe janë më të ndara, duhet nuk mund të mua dali dot se një qa kurvë bën Zagrebit për Tegua, ore, dallavere për shoku im. mua, ore. Ore vlla, më respekton Tegua mua apo jo? Ore, Ama është që kanë nga thënë? jote re babale, ç'po më duhet mua me ty re vlla. Ore, zere se, ore, a të respekton Tegua ty apo se se do kështu ti? Ty, a të respekton Tegua? Po më respekton. Qa të duhet ty, se qa bën Tegua me tjerë, bëj qa doj. Ti po s'do mos rri me atë. Po ç'po më duhet mua se ç'a bën Tegua me të tjerë, vlla. Iku. Ore babale, gjoj sekond se ti më duket se bën sikur s'kupton e vlla. Jo e kuptoj unë shoh, po ti, o vlla, ti i rezet ma betet, o vlla, këtë po të them unë, shoh. Ore, nuk i zgjasu muhabetit ore. Gjoj Po sekond si do çfarë gjoj. thua ti vlla? Ta flasim me një tjetër pse rrim bashkë. Po ç'të duhet ty të të rrin 100 më çan duhet ç'pun ke ti e unë bashkë, o shok. Po mirë unë dakord. Ty Në s'të rregull. çon me tek, mos rrim o shok. Jo, jo, me kurva nuk rri unë. Ore nuk e di Kurva se rri me Zagrebi, jo. kurva ekstra kurva o vlla. Me kurva Zagrebi nuk merrem unë. Me kurva Zagrebi, jo. Larg, larg kurva. Shumë bukur. S'ke të do të muhabete të bëtin live. Fut klevizën aty, të bën me lojë, mirë pas. Ore, vlla, po unë bëj atë që dua unë. o. TikTok Jo. është i lirë, ore. TikTok është, nuk jemi të gjithë njësoj. Në TikTok ka dhe burra, ka dhe kurva. Pavarësisht se veshin pantallona. Dhe dalin e thonë jemi burra. Nuk janë, janë kurva Zagrebi. Kaq, me pagesë të lartë. Po më plasi kari mua për ta thënë. Ja, re them. Realitetin, o vlla. Se kanë thënë njerëzit jemi të gjithë një lloj në këtë program. Si jemi të gjithë një lloj, ore. Se si vete se jemi të na mbrapa në gjaj TikTok, o babale, ta di se vdesë. Kemi besuar 100% s'ke qenë kështu, do të kenë gjithë njerëz sëmundje ty. Jo, nuk ma gjithë njëri sëmundje mua, o babale. E kupton apo jo, ore? Nuk bën, po ç'të duhet ti ç'a bën njerëzit o vlla, s'e kuptoj. Ore vlla se kanë thënë jemi një lloj, ma kanë thënë në sy. Se ti s'po kupton. Po ti pse mërzitesh, ndjenjë Dhe vetë një unë lloj po ti? them, edhe unë po them, nuk jemi një lloj në TikTok, në TikTok ka kurva Zagrebi. Fiton ti vlla. Fitoj jo normale. Fiton Si të më thonë, mua jemi të gjithë një lloj, si jemi të gjithë një lloj, ore? Mos ma ha kari për TikTok, tjetri ruan fundin 24 orë. Plasi kari, më që kemi një lloj, ne? Tjetri Po, i thot, vjen, se je rob qirë, ditën tjetri i thot mit një luan amanta se? kisha kari. Ë, do të futesh live në vete se jena kështu, nuk jena dritare se. Jena Si i bje këti muhabeti? prit një sekond, prit një sekond.